Kur lexoj që disa mësues shkolla është mezme, disa fundorrina që nuk meritojnë as të jetojnë mbi këtë tokë. Flasin e flirtojnë, e pervertojnë me nxënës të tyre si të ishin prostituta. Mëngjethet mishi dhe mëndizet gjaku. Si mundet të gjarpërojnë në çdo pore të shoqërisë tonë, krejt të somur një fliqësi e tillë e pandeshkuar. Si ka mundësi që të ketë nga këta mësues pervers që është përdorojnë nxënës e tyre, vajza të mitura në akt të jetës së tyre dhe nuk merren zvarr të përshtyhen e të përmutën publik fizikisht të lidhen në shtyllat e turpit dhe të lihen si han korbat kërmësit e trupave të tyre. Si ka mundësi të mos revoltohen e të mblidhen bashkë prinderit e atyre shkollave të cilave, po kam besuar fëmijët dritën e syve të tyre. A ka më një kodë moral kjo shëqëri kërë? të të gjitha niveleve nga posht lartë e nga lartë posht. Apo morali shqiptarve pas ka qënë thjesht një përrales a juar nga e shkuara, sot një kujtimi përdosur nga pornografia mjeranve që kanë bërë fole në trute së mura të gësaj shëqërije pa dignitet. Ku është pra familja shenjë e shqiptarve të dikurshëm, apo kur shëndërohësht në popull mjeran dhe një pabuks të përdhunuar nga pushtetet e më të fortve që ngrihen gjdo qast mbi ligjin e shkruar dhe pëshurrin më pas dhe ligjit e pashkruara të normale së kam është pres. më kod një shkrepje pisqole mbi kokat e tyre të kalbura dhe perverse, por lajmet të tila nuk ka, me sa duket, nuk ka më bura kë vend shqiponjë është të vdekura. Vedëm janë shtuar më e sëmur që vrasin i shgratë të tyre në në e policis që nuk ditë që të bëj më parë sepse ka emergjense në të gjitha anët. Mos jemi kalbur krejtë si popull që durojme dhe përdhunuasit e fëmijeve në përshkolla. Shkrepen e pisjollën bëja ta plehera që poshtërojnë vajzat tua ja shqiptar. Nuk ka gjukat kalbur në bot që ju dënon për këtë. Shpesh nga shpata dhe nga baruti, kur e që në fundin, janë themeluar shëgjërit e reja, bithemele të kalbësis të shëgjërive në rënjit e lirë si kjo e jona. Shkrepen i pra, ju babalare vë lezer, kur vëndorën bivajzat e motra tuaja, s'ka rrug tjetër, kur kalbësia ka më fundin.